Arsimi i jep çmimin Oscars Ana Leshit në Instagramin e tij. Çfarë po ndodh? Arsimi ka bërë një deklaratë aq shumë që e kanë përkthyer si një thumb kundrejt Anës. Ai ka ndarë një foto nga çmimet Oscar që për krah ka shkruar. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Unë personalisht ju prezantoj këtë çmim dhe ju të gjithë keni diçka të përbashkët. Emri juaj fillon me A, njerëz të rrem. Por përveç kësaj, ka dhe të tjerë që këtë detaj e kam parë si akoma më dyshues për një ndarje të mundshme. Ana dhe Arsimi nuk e ndjekin më njëri tjetrin në Instagram dhe duket se lidhja mes tyre ka marrë fund. Megjithatë, pritet të ketë një reagim nga të dy për të mësuar se si është e vërteta dhe çfarë ka ndodhur mes çiftit.